Delegacioni i Bashkimit Evropian reagoi lidhur me debatin e hapur mbi ndryshimin e nenit për ekstradimin në kodin e procedurës penale. Duke ju përgjigjur interesimit të zërit Amerikës për këtë çështje, duke qenë se gjithë procesi reformës në drejtësi dhe paketa e ligjeve shoqëruese u asistua ngushtësisht edhe nga misioni Evropian Euralius, Delegacioni i Bashkimit Evropian sqaroi se ka patur variante të ndryshme të nenit 491.f të kodit të procedurës penale që janë diskutuar nga grupi punës për riçekimin e kodit të procedurës penale, pjesë të cilit ka qenë edhe Euralius deri në miratimin e ndryshimeve të kodit më 30 mars 2017. Thelbi i varianteve të ndryshme mbeti i pandryshuar gjatë gjithë diskutimeve, përfshirë edhe variantin përfundimtar të miratuar të nenit 491.f të kodit. Sipas opozitës në cilësinë e kryetarit të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, zoti Fatmir Xhafaj ka ndërhyrë duke bërë një ndryshim që sipas opozitës mbron direkt të vëllain e tij, gjë e cila është hedhur poshtë nga Partia Socialiste. Pika që është shtuar në nenin për ekstradimet dhe që është aktualisht në fuqi parashikon se ekstradimi nuk mund të kryhet kur personi i kërkuar është dënuar në mungesë, me përjashtim të rastit kur shteti kërkues jep garanci për rishikimin e vendimit. Në shpjegimin e dhënë, Delegacioni i Bashkimit Evropian shprehet se neni 491.f i miratuar i kodit garanton se personi i cili është gjykuar dhe dënuar në mungesë ka mundësinë që të ketë një rishqyrtim të kësaj çështje në praninë të tij të saj përpara gjykatës. Kjo masë është në përputhje me standardet evropiane të përcaktuara nga Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut, Konventa Evropiane për ekstradimin dhe vendimi kuadër i BE-s për urdhërarrestin evropian. Kodi garanton se Shqipëria mund të ekzekutojë një vendim penal të huaj, edhe nëse ekstradimi nuk është i mundur për arsyet e përcaktuara në nenin 491.f të kodit. Delegacioni i Bashkimit Evropian në reagim thekson se Shqipëria ka ratifikuar gjithashtu Konventën Evropiane mbi transferimin e procedimit të çështjeve penale, një tjetër alternativë për ekstradimin për rastet kur zbatohet neni 491.f e kodit.